Një 24 vjeçar që kishte fshehur minat në trup u arrestua nga policia e Lezhës këtë të premte. I riu po udhëtonte me makinë nga Fushkruja në drejtim të Lezhës, në momentin që u ndalua nga policia në afërsi të Milotit për kontroll fizik. Ati ju gjetën të fshehura në trup 2 mina me telekomand për shpërthim në distancë, të cilat kishte si qëllim të ashiste grupeve kriminale. Policia ka dyshime se 24 vjeçari montonte vetë minat, ndërkohë që vijojnë hetimet edhe për persona të tjerë të dyshuar si të përfshirë në këtë aktivitet kriminal.